Përshëndetje. Dhe ne në mënyrë të pashmangshme bëm të njëjtin veprim. Në fillim u hutuam, pastaj u tronditëm, më pas hamëncuam, pa haruar të ushtrojmë sportin më të qëndësishëm kombëtar, thashë themnajën. Më vonë filluam të ndërtojmë skenarin mbi ato që na thon të tjerët, që janë ndër ne, dhe në fund po japim konkluzione. Rezultati është ky. Nuk e dim saktësisht çfarë ka ndodhur në Kumanov. Kush u përdor dhe çfarë ju premtua për të përdorur? Sa shërbime sekrete bën skenarin dhe cili ishte qëllimi final i tyre? Kumanova kishte rrezikun të mbetej si mostra ose sopoti. Ne nuk jemi sot këtu të dashur teleshikues të japim zgjidhjen finale, nuk është ky qëllimi ynë. Dhe natyrisht një zgjidhje të pakundërshtueshme, sepse nuk i kemi mjetet, sikurse shpesh nuk i kanë shqiptarët. Por un jam këtu të jap këndin e vështrimit tim bashkë me të ftuarit e mi. Në studio është Tomi Alizoti. Tomi, përshëndetje. Përshëndetje. Faleminderit që erdhe në program. Sot do të vras me ty për ta dekonstruktuar nga pikpamja politike atë që ka ndodhur. Dhe në lidhje të drejt për drejt në Skype nga Shkupi, është kolegu im i BBC-s, praktikisht kështu njihet pas një pune shumë të gjatë në BBC në Londër, Nazim Rashidi, i cili këto ditë ka patur një kohë të zënë, ai ka qenë duke treguar atë që ka ndodhur në Kumanov për disa agjenci të rëndësishme të lajmeve, duke filluar që nga BBC-a, Al Jazeera apo agjenci të tjera të rëndësishme të lajmeve. Nas, përshëndetje. Përshëndetje, Adi. Dua ta filloj me ty dhe do të bëj më njëherë një pyetje që kam përshtypjen sillet ndër ne pa marrë përgjigjen e duhur. Por mbas dy javësh, Naz, kemi kuptuar atë që realisht ka ndodhur apo vazhdojmë të hamëncojmë? Fatkeqësisht vazhdojnë hamëncimet sepse autoritetet nuk janë aq të hapur asa do duhej të ishin. Dhe nga ana tjetër, do të kisha thënë njerëzit të cilët i njihshin, i njohin, i ka njohur direkt ata që morën pjesë në situatën e Kumanovës, gjithashtu u përmbahen me konstatime dhe me vlerësime se cili ishte motivi i asaj që ndodhi në Kumanov. Por, ajo që është konstante, edhe pas dy javësh, Adi, është se njerëzit nuk janë të prirur të mbështesin çfarë do lloj situatash, të cilat njëra anë mund t'i quaj aventura dhe tjetra mund t'i quaj heroizma. Në qoftë se do të duhet të flasim për qendrën e të gjithë reaksioneve njerëzore sot në Maqedoni, është ai që quhet një regjim kriminal i ndërtuar nga kryeministri Gruevski dhe nga shqetësimi i madh që kanë shqiptarët për të bërë atë pyetjen tani më. A e ka mbyllur Gruevski me të vetët dhe me ne dhe a është fundi i tij politik i afërt? Kjo do të duhej të ndodhte, çështja është se kur të gjithë këtë e bëjmë pyetje, përshtypja e përgjithshme është se do të duhet të ndodhë shumë shpejt, sepse skandali është i përmasave të pa imagjinueshme, ndoshta Big Brotheri nuk është asnjë gjë, Big Brotheri i Orwellit, apo Watergate-i, të cilin termat politike njohin të gjithë në botë. Përfshirja dhe niveli i përgjimeve është i pa imagjinueshëm, janë shkelur të gjitha ligjet, janë përzier dhe shteti është i kapur absolutisht në të gjitha pushtetet. Pastaj ato gjërat e tjera që patë mundësi të dëgjojmë është se si fshihej një vrasje, apo se si ndikohej gjyqësori, apo ende akoma se si keq përdoreshin për arsye të biznesit informacionet që mund t'i kishte pushteti. Kjo është diçka që nuk është parë më herët. Unë jam i bindur e kam thënë gjithandaj do e përsëris edhe këtu që shumë shpejt për këtë situatë do të shkruhen libra dhe do të hyjë në teoritë politike sepse realisht shteti, një shtet nuk është kapur në formë të tillë asnjëherë më herët. Natyrisht që ose të paktën ne nuk e kemi ditur. Natyrisht që ajo që pritet të ndodhë shpejt dhe me siguri do të ndodhë është që në fund të gjitha fundeve Gruevski do të shkojë, do të ketë zgjedhje dhe pastaj do të vi ndoshta Zaevi, i cili është një kryetar opozite, si gjithë kryetarët e opozitës kur janë opozit, ata janë seksi, ata flasin bukur, ata t'japin dashuri, sepse ata kanë ndërmend të vinë pushtet dhe me siguri, siç kam njohur unë ca të opozitës që
të bënin një lëpirje përpara, pastaj të harojnë kur kanë ardhur në pushtet, duke u gënyer nga pushteti i tyre i momentit, Zaevi nesër mund të shndrohet në një diktator po aq të keq për të ndërtuar një sistem po aq kriminal. Kemi ne mekanizma që ta shmangim këtë? Ne shqiptarët po flas. Ju shqiptarët. Pikërisht kjo është pyetja e duhur që në fakt politika shqiptare, për shembull, këtu në Maqedoni nuk po i jep një përgjigje sepse nuk ka një strategji dhe kjo lidhet me atë naivizëm politik të cilin e ka karakterizuar absolutisht gjatë gjithë kësaj periude, por çështja duhet parë në dy dimensione. Ne kemi një pushtet i cili është jashtëzakonisht problematik dhe çështja është rreth çfarë do të bëjnë. Qytetarët, edhe pse subjektet politike nuk i bën thirrje që të dalin në protestë, qytetarët shqiptarë për shembull dolën në protestën e Zaevit sepse pajtohen me konstatimin se kjo qeverisje absolutisht do duhet të ndryshojë. A do të jetë Zaevi i njëjtë? Sigurisht që këtë nuk e din askush, por betejë për të qenë ose për të pasur një shoqëri të barabartë, për të pasur një shoqëri të drejtë do të jetë e vazhdueshme. Kjo nuk do të thotë po. Patëm një ndërprerje të momentit, me siguri që do t'i rikthehemi se kemi përnazimin dhe 2-3 pyetje të vogla, përfitojmë nga rasti që në raste të tjera ne nuk kemi të ftuar, që zakonisht prezentatori duhet të mbajë situatën, por këtë herë un jam i mbrojtur nga ty, Tomi. Çfarë mini analize ke ti deri tani për mënyrën se si gazetaria e nivelit më të lartë të Maqedonisë sot, ku Nazimi bën pjesë, i bën asaj ngjarje duke thënë kjo do të ishte kështu nëse do të thotë kjo dhe nuk është e mundur të jetë kjo përderisa nuk ka ndodhur kjo. Pra nuk jemi në kushtet e të qenit i prerë për të ditur diçka reale. Kjo çështje kërkon një mega analizë, kështu që unë nuk mund ta plotësoj perfekt mini analizën, sepse na iku zotëria, pasi të ribën sërish pyetjet mund të bëjmë analizën detajuar, sepse çështja është delikate. Unë nuk dua të merrem vetëm me çështjen. Unë që në moshën adoleshencës, deri sot, kam parë historikisht që trupat ushtarake, trupat speciale, tankët, blindat kanë rrethuar vetëm shqiptarët në Ballkan. Ky është një fakt që e parojmë të gjithë. Dhe nuk mendoj që neve të kthehemi në mentalitetin provincial dhe të gjykojmë Gruevski, Miloševiçi, gjithë këto prapashtesat slave, janë këta, janë ata. Është një fenomen që ka vite, mos them shekuj, po sa e kemi përjetuar vetë, që kjo ndodh vetëm me shqiptarët. Pse kjo ndodh me shqiptarët? A është fajt e slavët apo të shqiptarët? Ne këtë mega analizë do bëjmë bashkë, pasi të vazhdoj lidhja me zotrin, që t'i japim një analizë. Ja, t'i jap shumë të drejtë, dhe ky këndvështrim i yti është i drejtë dhe i ndershëm për të folur për virtytet, atributet ose veset ose pamundësit tona, sepse edhe kur e kritikojmë veten, ne e kritikojmë gjithmonë në tonalitetin pak spitullaq, me idenë që ne jemi shumë të mirë, por ama të tjerët nuk na duan. Ndërkohë që mund të jetë më e komplikuar se kaq. Kemi mundësi që të lidhemi me Nazimin drejt për drejt në Shkup, nëse është e mundur? Po e presim nga çasti në çast. Atëherë Naz, tani që Gruevski do të largohet, me shumë të ngjarë do vi Zaevi. Po, i kemi ne mekanizmat për të mbrojtur nga njëri i cili sot tingëllon shumë simpatik dhe nesër mund të bëhet një diktator kriminal edhe t'i vendos sërish shqiptarët pozitë vështirë? Pikërisht kjo është pyetja e duhur që në fakt, fatkeqësisht për shkak të naivizmit dhe inferioritetit politik që kanë subjektet politike shqiptare këtu, nuk po e shtrojnë hapur. Në qoftë se do të kishte një qëndrim të prerë të kësaj natyre ose një përgatitje politike të mirëfillt të kësaj natyre, nuk do duhet të lejohesh të tundote shqiptarëve ajo që undodh edhe me Gruevskin. Megjithatë, çështja është se një luftë, nëse mund ta përdorë këtë fjalë, apo një përpjekje do të jetë e vazhdueshme për të krijuar një qeveri të barabartë, një qeverisje ose një shoqëri të drejtë. Dhe në këtë këndvështrim, ne nuk e dim se si do jetë Zaevi, por opinioni përgjithshëm dhe njerëzit, dhe sidomos shqiptarët, atë që po thonë tani është një herë duhet të ikë Gruevski. Nga ana tjetër, Adi, pa diskutim që çfarëdo lloj qeverisje e ardhshme që do të vi, do duhet të jetë e ndryshme për shumë arsye. Njëherë, pa diskutim që do të ketë kontroll më të madh, jo vetëm se duan shqiptarët, por sepse po bëhet një kërkesë shoqërore e përgjithshme për mënyrën se si do të operojnë shërbimet sekrete, të cilat janë në shenjestër të skandalit të madh në Maqedoni,
Por jo vetëm kjo, kam përshtypjen që për shkak se shqiptarët ndihen të anashkaluar si asnjëherë tjetër, madje më keq akoma, u kriua iluzioni se subjektet politike shqiptare janë të përfshira në vendimarrje dhe në fakt po del se për shumë çështje as që nuk kanë pas haberin, nëse e them kështu kaq direkt. Atëherë kam përshtypjen që kushdo që të vi në qeverisjen e ardhshme do duhet dhe do tregoj të paktën një lloj përpjekje për pjesëmarrje më të madhe. Dhe nuk është çështja vetëm për arsye shqiptare, po për arsye të një demokracie bazike, për arsye të një funksionaliteti bazik të shtetit, kjo do duhet të funksionoj. Elitat shqiptare nuk lëvizin, janë kokforte, shpeshherë ignorante, ata kapin një vend dhe nuk qëndrojnë, kjo në Shqipëri ju ka ndodhur dhe heronjve. Fjala vjen, diskutohet në Maqedoni tani, ka ardhur momenti që zotrinjt Ahmeti e Thaçi përfundimisht ta konsiderojnë të mbyllur karrierën e tyre politike për të tërhequr në aktivitete më të rëndësishme familjare? Në qoftë se jo, ky është fillimi i fundit të tyre pa diskutim, sepse pakënaqësitë ndaj tyre janë evidente tek njerëzit dhe pikërisht kjo vërtetua edhe me një ndoshta zhvillim më qytetar të shoqërisë në Maqedoni, e cila doli në protestën e opozitës maqedonase, edhe pse subjektet politike shqiptare nuk bën thirrje për këtë. Kjo nuk ka ndodhur asnjëherë më përpara. Ky ishte momenti i ndryshimit ndoshta të Maqedonisë, edhe pse jo ndoshta edhe efekti i parë i marrëveshjes së Ohrit, e cila me gjithë problemet që ka, megjithatë i ka nxjerrë më shumë në sipërfaqe shqiptarët në Maqedoni në shoqëri. Nuk ka më aq tabu tani në Maqedoni që një shqiptar të jetë drejtues, që të jetë ministër etj. Dhe kjo, sidomos tek një brez më i ri, po duket se është më e pranueshme. Ajo ndarje që ndodh tani Adi në shoqërinë e Maqedonisë është mes një konservatorizmi Maqedonas, e cila po duket se po drejtohet nga kryeministri dhe VMRO-ja, dhe e një lëvizje e më progresiste për te etnike, për të cilën që megjithatë nuk do me thënë se do të përfitoj Zaevi, por lëvizje e cila po e ndan shoqërinë në dimensione krejt të tjera dhe jo absolutisht etnike siç ishte më përpara. Në këtë situatë do duhesh të shumë mençuri dhe shumë analizë, por e cila fatkeqësisht nuk është prezente te shqiptarët, por me thënë të drejtë nuk është prezente edhe tek maqedonasit. Kështu që ne jemi në një situatë ndoshta të re, për shumë veta është një mundësi e mirë, por në qoftë se vazhdojnë të dominojnë forcat dhe ashtu si çte dhe ti elitat e njëjta politike, të cilat gjatë këtyre 20 e sa vjetëve nuk kanë dhënë ashtu progresivitet sa pritej, edhe pse shpresa tek ata ishte e madhe, atëherë Maqedonia mund të vazhdojë të notojë në të njëjtat ujëra edhe për një kohë të gjatë. Faleminderit. Ishte Nazim Rashidi, kolegu im nga Shkupi, që ka bërë këtë panoramë në raport me jo vetëm këndvështrimet, po tani më edhe me disa analiza që shqiptarët tanë që kanë qëlluar të jetojnë në një shtet tjetër, bëjnë për jetën e tyre të tanishme edhe të ardhshme. Po, Tomi, i rikthehemi më në fund për të filluar atë analizën tonë. Pyetja ime parë për ty është, si e ke parë ti personalisht këtë ngjarje? Si më dhënë, kuja ke kapur fillin, nga cili këndvështrim e ke vënë kamerën tënde për ta lexuar? Unë mendoj që kjo është vazhda një ngjarje, unë e kam parë si vazhdimin e një ngjarje ose disa ngjarjeve me shqiptarët. E thash më parë, për i them prapë, një pyetje shumë e thjeshtë. Pse diçka e tillë ndodh vetëm me shqiptarët në Ballkan? Kur dihet që Ballkani është një vend konfliktual, është një vend i varfër në krahasim me Europën që e ka afër, por kjo ndodh vetëm me shqiptarët. Pra ka vite, unë personalisht i vogël kam parë blinda, tanke rreth shqiptarëve. Dhe pse shqiptarët nuk janë të aftë, nuk janë të gjendje të themi vetë mbrohen ose të delegojnë elitat e tyre të delegojnë shqetësimin dhe në mbar botën. Nuk janë gjendje. Është një studim i amerikanit famshëm, i cili thotë: shoqërit, perandorit dhe shtetet bihen kur elitat nuk merren me sfidat shoqërore ose kombëtare, po merren me vetveten. Dhe rasti tipik është shqiptarët. Në këtë rast, po marrin vetëm Komanovën. Elitat shqiptare janë marrë me vetveten. Elitat e Maqedonisë po ashtu, elitat shqiptare në Kosovë po ashtu, dhe elita që është shteti më i kryesor dhe më i vjetër shqiptar, Shqipëria, merret vetëm me veten e saj. Prandaj është kjo krizë
që jo vetëm në rangun e Komanovës, po në shumë rangje të tjera. Dhe unë vazhdoj ta them, Shqipëria ishte që ishte vendi më kryesor inexistent. Pra unë do ta quaj që shqiptarët janë jetim. Prandaj ndodh kjo me shqiptarët. Nuk kanë elita që ti përfaqësojnë. Dhe rasti që thot zotria hera e parë në historinë e Maqedonisë, që shqiptarët i bashkangjiten elitës maqedonase, që ti mbroj ata. Kjo është një tragjedi për vetë shqiptarët dhe prandaj ndodh kjo te shqiptarët. Pra, dua ta dekonstruktojmë këtë ngjarje pak gradualisht. Në radhë parë për të lejuar publikun që na njeh, i cili me programe televizive, deklarata të forta, diskutime pasionante, është ngopur, sidomos ata të Maqedonisë, sepse ata kanë dëgjuar orator nga Shqipëria që japin mend, orator nga Kosova që japin mend, dhe njëkohësisht kam vënë re unë, kanë reagime sepse ndeshen me një lloj patronizing, me një lloj patronazhi që shqiptarët në të dy shtetet i bëjnë këtyre shqiptarëve që kanë qelluar të jenë në një shtet kriminal për momentin. Pyetja natyrshëm që shtrohet është se për të gjetur, për të kulpabilizuar, pra për të fajsuar në një kuptim shqiptarët që nuk din të zgjidhin një problematik rreth tyre në pothuaj gjithë ekzistencën e tyre, këtë mund ta bëjmë shumë thjesht. Pyetja që ata i shtrojnë vetes, ose Tomi, dua unë të shtroj ty është, ku qëndron realisht defekti? Unë e thash jam i bindur këtë. Defekti është sepse shqiptar, elitat e shqiptarëve në përgjithësi merren me vetveten dhe jo me sfidat shoqërore. Tani do bëj një analizë për shtetin shqiptar. Pse shqiptarët e Maqedonisë dhe dikur shqiptarët e Kosovës mbështeteshin tek shteti shqiptar? Sepse teknikisht, ligjërisht shteti shqiptar ka vite, ka rreth 100 vjet, mbi 100 vjet shtet, ka struktura shtetërore të hershme, ka marrëdhënie ndërkombëtare që shtetet e reja nuk i kanë, pra edhe Kosova është akoma një shtet gjysmak, dhe shteti shqiptar në rastin e fjalë përfaqësohej në Maqedoni para 2-3 ditësh, 4-5 ditësh me një të ngarkuar me punë. Pun. Një çudi e madhe, ku në Maqedoni janë 30% e popullsisë shqiptare, mas edhe më shumë, janë shqiptar. Pra Shqipëria përfaqësohet me një të ngarkuar me punë. Deklarata e ngarkuarit me punë ishte: nuk kemi informacione. E përkthyer shqip do thotë nuk dim gjë. Konventa e Vienës, e cila është kushtetuta e diplomacisë në botë, parashikon kur preken qytetarët, shtetasit ose bashkombasit, minoritetet që jetojnë në vendet përkatëse, ku diplomatët që janë të akredituar, siç është rasti i ambasadës shqiptare në Maqedoni, të shkojnë pranë operacionit policor ose ushtarak dhe të mbajnë shënim. Është detyrë e tyre bazuar në Konventën e Vienës, të cilin e ka firmosur ose e ka pranuar dhe vetë Maqedonia. Shteti shqiptar s'e ka bërë këtë gjë. Në Gjermani, një rast, vetëm një rast i vetëm, që Gjermania para Amerikës nuk është, është si në rastin tonë, pra Amerika është përfaqësi e madhe. Për një të vrasës që dyshoi që ishte kriminal, u ngri një shtab enkas në Ministrinë e Jashtme Gjermane, u çuaj gjithë ambasada gjermane që të kthente dënimin me vdekje të Gjermanit në burgim të përjetshëm. Ne kemi një rrethim me trupa ushtarake, përdorim të armëve të rënda, se një automatik nuk shëmure, në një zonë të densisht të banuar me shqiptar, dhe kemi, këto janë fakte, shpresoj që të mos mërziten qeveritarë që na dëgjojnë, një kryeministër që përuron një festival folklorik dhe mban një sjellje sikur të ishte një i shenjtë që mban një minutë heshtje. Absurde. Ministri i Jashtëm bën një deklaratë që nuk e kupton as vetë. Dhe në fund, nëse mund të zbërthejmë nga kjo deklaratë me enigmë diçka, mos të cënohet ndër etniciteti. Ata që u vranë ishin shqiptarë dhe jo anglezë, pra u cënua. Absurde. Nuk kemi asnjë shtab enkas. Qëndrimi i ministrit të jashtëm të Shqipërisë kam përshtypjen gati nuk e meriton të diskutohet. Është një qëndrim i një tingëllon si një qëndrim i një djaloshi të ri, gati të paformuar si në adoleshencë, le të themi. Por meqense ti e njeh Gjermaninë shumë mirë dhe rasti epoqi që deklaratat qeveritare me deklaratat e ministrit të jashtëm të Gjermanisë të përballeshin e të përplasheshin duke nxjerrë në një kuptim që njëri prej të dyve kishte gënjur. Si tingëlluan deri te këtu? Unë e dëgjova fjalimin gjermanisht, për fat mirë e njoh gjermanisht shumë mirë dhe deklarata zyrtare nuk ishte fare të bënde me fjalimin që mbajti zoti Steinmeier. Pak kjo është konfirmimi im personal që e kam dëgjuar nga gjua gjermane e folur nga ministri i jashtëm.
Por kjo tregon dhe mos funksionimin real të shtetit tonë. Dhe po kthehem tek gjendja që i kemi, që e tregon që nuk funksionon. Nëse shteti shqiptar nuk funksionon në këto raste që janë tragjike për shqiptarët, ku është një provokim haptas. Pra, shqiptarë maqedonin që janë shqiptarë, ndjenjë e tim nuk kanë asnjë përfaqësi. Dhe është protokollar, është shtetërore. Unë nuk e di sa i pjekur është ministri, por ai ka marr postin e një vendi i cili kërkon shumë finesë, shumë kulturë dhe shumë veprim në këto raste. Nuk ndodhi asgjë. Po shumë integritet, shumë kurajo, shumë guxim, shumë profesionalizëm. Atëherë, unë nuk do ta nis vetëm tek ai. Në Shqipëri duhet ngritur urgjent një shtab. Duhet urgjent të gjithë diplomatët që ishin në Maqedoni të ishin në terren. Pra ne të gjithë qytetarët dhe ju si botë e medias nuk keni informacion. Informacioni kemi marrë nga Facebooku dhe nga thashë theme. Nuk kemi informacion shtetëror. Duheshin të ishin numra fiks për katë që të informoheshin një zyrë shtypi, ku Ministria e Jashtme Shqiptare thrishte dhe ambasadorin Maqedonos, thrishte dhe këto janë protokollet diplomatike legale në gjithë botën. Ti po më thua që kështu, qeveria shqiptare do të jepte rastit në peshën e vetë, do të regonte që ishte e vëmëndshme dhe që kuptonte situatën që ndodhte atje, sepse atje situata shumë traumatike, këtu ka një mungesë absolute vëmendje në radhë edhe informacioni. Vetëm një shembull shumë i thjeshtë. Ky është formati i protokollar i shtetit. Këtu nuk ka asgjë shumë të vështirë. Është një gjë e thjeshtë. Të ngresh një zyrë në ministri të jashtme apo kudo në kryeministri për mediat. Të thresh ambasadori i Maqedonisë akoma nuk është thirrur në pyetje. Shqiptarët janë 30% janë shtet formues të Maqedonisë, nuk janë minoritet. Dhe nuk e thirrur ambasadori, përfaqësohesh me të ngarkuar me punë dhe jo me ambasadorin në Maqedoni. Ne kemi ambasadorin në Malezi dhe s'kemi në Maqedoni. E kuptoni absurditetin e ngjarjes? Dhe kryeministri nuk e ndërpret vizitën. Në botë del një autobus nga rruga rastisht, ndërpret çdo kryeministër vizitën. Në Ballkan nuk po shkrim në botën shumë e qytetëruar. Mund të ndodhte kjo me grekët, mund të ndodhte kjo me kroatët. Neve po na sfidon Maqedonia që s'është as çereku jon. Ne thuhet mendohet që jemi rreth 7 milion. Kemi një pozicion tepër strategjik. Për shqiptarëve ekziston Malizi, se ndryshe do kthehesh Serbi. Për shqiptarët janë ekziston Maqedonia. Sjellja është absurde. E citoj, në unitetin e kushtetutës pika 1 thot, shteti shqiptar ka detyrë kushtetuese të mbrojë interesat e shqiptarëve jashtë kufive. Pra, nga të gjitha anët, po ta marrim në mënyrë protokollare, ligjore, shteti është shtuar. Nuk do të bëj disa pyetje të tjera, do të marr mendimin tënd në raport me disa halka që në këtë ngjarje janë halka të rëndësishme. Fjala vjen Regjia Nxori më përpara dhe dua ta rinxjer tani dy liderat shqiptar Ameti e Thaçi. Ata janë bërë në të folurën në diskurin popullor, qoftë edhe facebookist, por që nuk mund të anashkalohet gjithsesi, të dy janë trajtuar njësoj dhe janë konsideruar një halk e dobët e cila duhet të shkëputet nga zinxhiri me qëllim që zinxhiri të mbajë. Shiko, ne po themi shumë fjalë bukura për zotërit të cilët nuk po bëjnë punën e tyre ose janë inekzistent. Më thoni ju mua për çfarë janë partitë shqiptare në Maqedoni, për çfarë janë dy zotërit e liderët e partive shqiptare, kur në një rrethim kaq të madh ushtarak, nuk është asnjëri nga ata, nuk është asnjë deputet atje, nuk është asnjë diplomat shqiptar në që të mbajë shënime, ku në botë mbajë shënime kur bie një avion. Për çfarë janë? Për çfarë ju duhen shqiptarëve këta zotëri që të bëhen ministra? Për çfarë i duhet shqiptarëve ambasada, se kjo është absurde, kjo ndodh vetëm me ne. Çfarë i duhet ambasada shqiptare e shtetit shqiptar në Maqedoni, kur të shfarë dhe i ngarkuar me punë ishte një lapsus i thotë nuk dim gjë? Kur ministri i jashtëm nuk bën një deklaratë që nuk e merr vesh as vet, kur kryeministri është në ahengje, atëherë për çfarë duan të gjithë këta? Pastaj një çudi se do e mbaroj, një perl që vjen nga disa herë kryeministër nga Kosova, tani zëvendës kryeministër dhe ministri i jashtëm, dhe më vonë do bëhet dhe president, që ky është një rast unë në Ballkan, jo, po ky mund të jetë mbar botën një rast unikal, pra i bën që ishte një filozof në rangun e Sokratit, Aristotelit, që të ketë shteti kaq nevojë ta mbaj gjatë gjithë kohës. Do të ishte një mrekulli. Ëh, një nga ato mrekullitë e Mojsiut ose të profetëve. Ky zotërit bën një deklaratë famoze që nuk duhet destabilizohet shteti i Maqedonas. Shikojnë. Shqetësuar nga vipamja kohezioni geostrategik, janë çështje shumë të komplikuara, Tomi, nuk mund t'i kuptojmë ne. Që këtë deklaratë mund ta bëj Obama, mund ta bëj Steinmeier, zëvendës i BE-s, ka Obama më shumë. Këtë e bën dikush që kur ishte në hall fshihesh në Maqedoni.
Dhe ky është absurditet i gjithçkaje që njerëzit janë shqetësuar. Jo njerëzit, bëhemi gjithë shqetësuar. Në të dy fotografitë po ta shohësh të dy këta lider të rëndësishëm në Maqedoni, njëri ka vënë gishtin kokës si sa ka vënë, tjetri po jep një zgjidhje që sa ka dhënë. Më jepni ju lutem regjia një grua e cila ka marr aq shumë sharje nga shqiptarët në Facebook për t'i dhënë të drejtë atyre që thonë që ju shqiptarët jeni trima vetëm Facebook se kështu të kjo është Jankulovska. Çfarë mendimi patë ti për atë gjurmimin e famshëm dhe për diskurin e saj, për mendimin tim të prapambetur dhe ignorant, si duhet ta lexojmë ne si shqiptar të Shqipërisë atë fjalë? Unë ne nuk po lexojmë asgjë. Nuk kemi për të lexuar as këtë, kam frikë se nuk do lexojmë dhe deklaratat e tjera, siç e pyeti zotrim për Zajevin. Historia ka treguar dhe ne i kemi të qartë, kemi të freskët, që shqiptarët në Ballkan, në zona slave, konsiderohen një njerëz të dorës 3, po njerëz të dorës 23. Pra, sulmet e tilla ndodhin vetëm në Çeçeni, në Republikat e Ruse. Nuk ndodhin në asnjë vend të Europës ose të në Afrikë, që të bijet në një ndërtesë me antitanke, nuk ndodh. Dhe kjo ndodh me shqiptarët, të cilët janë kufi në Maqedoninë, të cilët vendi kryesor është antar i NATO-s, ka një vijë bregdetare 400 kilometra, është vend strateg, por ka elita që merren me veten. Dhe shqiptarët nuk i mbron kush. Shqiptarët dhe në Maqedoninë, nëse na dëgjojnë, dhe në Shqipëri, të jenë të qartë, duan të rimarin veten në mënyrë demokratike, të zgjedhin njerëz të duhur, ose do vazhdojnë të jetojnë siç kanë jetuar. Kjo mendoj që rasti zonës nuk është problemi jo. Ky është një problem maqedonas dhe slav, por të humburit në histori kemi dalë dhe fatkeqësisht dhe sot dolëm ne. Është fatkeqësi. Ne nuk kishim nga një vend, pra shikoni çfarë elita shqiptare. Pra ti gati më thua mua që ne shqiptarët as revolt nuk duhet kemi me këtë grua. Në kuptimin këtë po, thjesht duhet ta kuptojmë përpara se ta neglizhojmë. Kjo është një zonjë që i përket një force e cila ka qartësuar që ne shqiptarët nuk i konsiderojmë fare. Herët. Që nga VMRO-ja parë deri ke domunë e poshtë pastaj. Mua më shqetëson ne ku janë dy liderët shqiptar? Ku janë? Ata do të ishin të parët në aksion. Njëri që është pjesë e qeverisë do të thoshte kujdes aksioni. Nëse kishte njerëz shumë të rrezikshëm, aksioni do të bëjë me trupa profesioniste, do të largojë zona, do të ne nuk dim kush ka hyrë në spital, kush janë emrat. Shikoni sa inekzistente është media, shërbimet sekrete shqiptare, diplomacia shqiptare, kryeministria shqiptare, i cili 12 para 12 orësh në televizion gjatë ditës dhe gjatë natës ritransmetohet nga mediat prapë. Për çfarë? Pa e gjykuar dhe kam përshtypje që do vi keq nga folura jone, nga folura jon. Po këto që themi ne janë vetëm të vërteta dhe fakte. Dua që të japim regje, ju lutem, dy fotografit ose fotografin që tregon Kumanovën në si rezultati asaj që ka ndodhur, sepse dhe dua që të jetë aty, që të paktën ta shohim edhe gjatë kohës që argumentojmë, sepse ajo që ka ndodhur është shumë më e rëndë nga sa perceptohet realisht. Dhe ke një ide që është e rëndë pikërisht nga mungesa e përgjigjeve? Si me thënë, shërbime sekrete, okej, po kush bëri çfarë? Njerëz të cilët u gënyen, pse u gënyen, çfarë ju premtua atyre? Kush i tradhtoi, në qoftë se kishte tradhtar aty brenda? Si me thënë, edhe pse ky njeriu, pse ka shqiptar sot? Apo shqiptar s'pikun ka pasur gjithmonë? Jo, se në fakt këtë pyetje naive mund të bësh natyrshëm. Si ka mundësi të ketë shqiptarë sot që të duan të jenë spionë ose të shërbejnë vendeve të huaja ose forcave të huaja? Më duket e tepërt, përderisa shqiptarët janë ata që janë me atë mundim të madh që kanë, me atë betejë të madhe për të ekzistuar. Më duket shumë. Neve na jep errësira informative që ne nuk dim që realisht ndodh atje, na jep mundësin të trillojmë. Dhe unë nuk duhet të bëhem pjesë e trillimit, për mua nuk ka rëndësi se kush dhe cili, rëndësi ka që unë shikoj atje, që nuk mund ndodhe nga një automatik i letë, një mund të jetë granatim, mund të jetë artileri, mund të jetë armë dore, krau, pra një armatim të rëndë, shikoj dhe trupa të veshura ushtarake dhe jo policore, të rrëthuar janë shqiptarët. Dhe bëj një kombinim, deklarata mos të rrezikohet ndërjet një citeti, shikojnë në rrethin e qytetit. Ato janë shtëpi shqiptare. Pra është rrezikuar. Një minutë heshtje, shteti shqiptar, i cili ka me kushtetut, një deklaratë famoze nga njeriu që po provon pushtetin në mënyrë kulminante, kryeministër, zëvendëskryeminister, ministri i jashtëm, president, çfarë ka ky protokoll botror? E ke fjalën për ministrin e jashtëm të Kosovës.
Hashim Thaçi. Dhe thot që mos destabilizohet Maqedonia. Pra, le të vritën shqiptarët? Pra, po ta shohësh me vëmendje, dy shtete shqiptare janë shumë të shqetësuar se dikush mund t'i shohi dhe kanë një frikë se mos ndoshta perceptohen se e kanë bërë ata, o kanë ndikuar ata, ose duan ata që të destabilizojnë një shtet të tretë. Të gjithë, preokupacioni i madh i shqiptarëve kur brenda nuk ka në fakt shqetësim të madh. Shiko, ne të gjithë ne duhet të shqetësohemi. Ne pra na kjo të ndodhi lëvizjen Kosovë dhe lëviz shqiptarët e Maqedonisë kanë një detyrë, që politikanëve të tyre o t'i abstenojnë totalisht, totalisht dhe mos t'i joshën me ato punët e thjeshta apo me dy pare që është përndajnë, me ato gjërat e vogla, por të çojnë dhe të qëndrojnë në këmbë dhe t'i abandonojnë totalisht, se nuk është asgjë e tepërt, por është një gjë e turpshme, që të fshihen për rreth një javë, të fshihen në këtë tragjedi që u ndodh njerëzve. Okej, mund të ketë pasur 5 veta, unë nuk e di se kush janë ata, qofshin të mirë apo të këqij. Aty banojnë mira njerëz. Aty vetëm nëse hedh një granat, mund të vrasësh disa njerëz pa fajshëm. Dhe mund të trajtosh shqiptarët si qenie të dorës 23, kur shqiptarët kanë dy shtete sot fuqishme. Ka shumë fije që ndërthuren në këtë ngjarje edhe për ta bërë më të vështirë, padyshim. Njëra nga këto është kjo konstantja patriotike, e cila gërshetohet me një mendësi sipas të cilës në Maqedoninë, në qoftë se do ketë një zgjidhje, do ketë gjithmonë një zgjidhje me luftë, të bërë nga një ushtri e rregull shqiptare, e cila kundërshton rendin kushtetues fort dhe e kthen Maqedoninë përmbys duke kërkuar të drejtat e veta. Çka në një kuptim ndodhi në Maqedoni përpara marrëveshjes së Ohrit dhe shkaktoi marrëveshjen e Ohrit. Për këtë shkak ka gjithmonë njerëz të cilët janë luftëtar të përjetshëm, ata zakonisht kur mbaron lufta ndihen keq, nuk ndihen mirë, sepse kanë mbaruar adrenalina, ndoshta nuk kanë marrë vlerësimin e duhur, mban mend diskutimi që u bë me emrat e veteranëve të UÇK-s, që ishte një skandal dhe një përqeshje e madhe në Kosovë. Pra, ajo që praktikisht kam kurioze të pyes është, më ngjan akoma më e komplikuar se ç'duket situata e shqiptarëve në Maqedoni? Situata e shqiptarëve në Maqedoni është tepër e komplikuar. Është jashtë masë e komplikuar dhe vetëm, jo vetëm me shqiptarëve Maqedoni. Shqiptarët tani duke gëzuar disa liri që përpara nuk i gëzonin, edhe shqiptarët të ne Shqipërisë, tani janë një udhkryq të paparë. Pse? Dhe pse vjen kjo? Unë këtë dua ta rithem prapë. Është problemi i elitave. Shqiptarët nuk kanë njerëz me mend dhe me vlerë që t'i përfaqësojnë ata. Ka njerëz pa mend dhe pa vlerë. Tomi, ti je duke kërkuar që artificialisht me një shpejtësi shumë të madhe dhe gati dhe me një siguri që kjo do të ndodhë, ti kërkosh një popullate të shpërndarë në tre vende që të emancipohet befas me një garanci të plot për të zgjedhur elita të cilat do të marrin përgjegjësi për ngjarjet që ndodhin me të. Kam ide që kjo është fantasmagorike dhe nuk realizohet. Të paktën nuk realizohet në jetën përsa kohë jetojmë, në jetën tonë. Po jap një përgjigje shumë të thjeshtë. Nëse nuk realizohet, shqiptarët do vazhdojnë të bombardojnë dhe të vuajnë kështu siç po jetojmë ne. Përgjigja është universale. Nuk e kemi bërë ne. Kështu ka ecur qytetërimi, bota njerëzore, se ne jemi njerëz përpara. Në moment që shqiptarët do kuptojnë, do ta realizojnë që kjo do ndodhi dhe do vazhdojë të ndodhi prapë, nuk ka ndonjë çudi. Nëse përfaqësuesit tanë që janë përgjegjës që ne i kemi deleguar energjinë, forcën, nuk merren me këtë punë. Ishte gjë shumë e thjeshtë të merreshe të ngrije një shtab prej 20 vetash ekspertësh, specialistësh, të montojë 20 mikrofona, të hapje 20 telefona, të thrisë ambasadorin e Maqedonisë, më thoni çfarë vështirësi ka këtu? Të emërojë një ambasador në Maqedoni, ti të thojë ngarkuarit me punë urgjent në terren, që ai do të ikte vetë bashkë me stafin, kur është këtu vështirësia? Të kishe një staf në rast të Gjermanisë, të njëjtë gjuhën, të njëjtë këtë, ka ndonjë vështirësi për këto? Jo, por e vetmja gjë që ka bërë shteti shqiptar historikisht dhe ka pasur që ka firmosur më lehtë, kanë qenë marrëdhëniet me jashtë. Se nuk i ka interesuar. Dhe shqiptarëve ju intereson sot kutitë e votimit, pra ju intereson pushteti i tyre, që ata, këta star të famshëm, këta njerëz të rënë nga qielli të jenë karrike. Se ç'ndodh, pra e thash, studiusi amerikan ka argjuar vite nga jeta e tij duke thënë, perandorit bien kur elitat merren me veten dhe jo me sfidat të shoqërisë. Do të prek dhe një temë tjetër e cila ka ndikuar shpesh në udhkryqet ku janë gjendur shqiptarët që jetojnë në Maqedoni, por më përpara dhe ata që jetonin në Kosovë, tani më kanë shtetin e tyre dhe ata mund të bëjnë fajtor klasën e tyre politike. Ata nuk kanë më të drejtë të bëjnë klasën politike të Shqipërisë fajtore, sepse i kanë atje
ata që shkatrojnë vendin e tyre. Për këtë shkak un jam për bashkimin. Bashkimi, pavarësisht se duket në momentin e parë i komplikuar, ai të paktën do ta bënte këtë territor të madh ku jetojnë shqiptarët të bashkuar, padyshim pak më të fort, ndoshta krijoi edhe një vedi tjetër popullore, por ka sot një lloj revolte nga njerëzit në Maqedoni, për mendimin tim me të drejtë, ndaj asaj, ndaj këtij e prekëm ne pak më përpara, ndaj këtij patronazhi që qeveria e Shqipërisë sidomos i bën atyre, po duke i braktisur se në fillim fare i jep të nën kuptojë gjëra. Pastaj ndonjëherë mërzitet, për shembull, kryeministri Rama është kryeministri i parë që seriozisht ka treguar shenjë nervozizmi duke thënë që shikoj se ne do t'ju kushtëzojmë me një veto nëse nuk silleni mirë me një veto në NATO o në Bashkimin Evropian. Për në NATO kam idenë që i kishte ai referencën. Ndërkohë, për shembull, që kur kryeministri ka qenë zoti Berisha, nuk ka trashur dot zërin. Ka qenë i shqetësuar për të mos ta trashur zërin. Kjo ndoshta ka qenë dhe një frikë, ndoshta ka qenë dhe një mençuri politike. Ndoshta. Por thelbi është që ata janë mërzitur me këtë lloj patronazhi. Duhet krijohet një marrëdhënie re? Unë mendoj që nuk është patronazh, nuk është asgjë, është folklor. Është siç ka ngelur rasti i patriotizmit, nacionalizmit shqiptar, vetëm në përndeshje stadiumi dhe vajzat me bikini që këndojnë. Vajza bukuroshe që këndojnë, i këndojnë shqiponjës, ngjyrës gjë. Ky është patriotizmi vërtet. A e di diçka tjetër është folklor. Reagimi i kryeministit është reagim i papjekur. Do thotë që nuk e njeh mirë politikën e jashtme. Nuk mjafton të jesh elokuent në të folur, të bësh hartime të bukura, do të njohësh mirë ekonominë, e cila është do të njohësh mirë politikën e jashtme. Nëse nuk e njeh, ka këshilltar. Duhet dëgjuar. Ka ekspert për rreth që nuk mund të dish diçka të dëgjuar. Deklarata do të dëmtojë Shqipërinë, siç e keni parë. Sepse një shtet i mirëfill funksionon me ekspert, me specialist, ngrihet Ministria e Jashtme, bën një notë, bën një veprim të tillë dhe nuk ka nevojë kryeministri, i cili e kupton që i ka rrëshqitur kjo gjë, ka kuptuar, e ka nuhatur mërzitjen popullore dhe lëshon një deklaratë, pra ai duhet të kuptojë që nuk është vetëm personi artist, ai është kryeministër. Çdo fjalë që thot ai njeri, mund ta thotë private, deklarohet në mënyrë është deklaratë e kryeministrit. Dhe madje zoti Berisha se ka bërë, duke e njohur më mirë politikën e jashtme. Sepse tani shikojeni, gjithë kjo tragjedi që ka ndodhur atje, me një deklaratë kalon gjithë topi te ne. Pra topi kalon te Maqedonësit dhe fajet e ne. Jeni ju që do destabilizoni Ballkanin. Pse duhet kjo? Duhet veprim, veprim i bazuar në kushtet në Konventin e Vjenës. Vepro. Ambasadori i Maqedonisë se nuk kemi, unë se di si e ka dhe pamjen. Pse nuk është ftuar? Pse nuk është çuar një notë? Pse nuk është ngrirë një komision e bazon kushtetut të Shqipërisë dhe Konventin e Vjenës? Dhe kjo është zgjidhur. Ishte e shmangshme ngjarja e Kumanovës në ndonjë mënyrë? Ishte e parandalueshme, edhe pse është gatuar në kulisa jashtëzakonisht sekret, agjenturash ti sjen në gjendje, po në një sens. Unë di vetëm vetëm diçka. A nuk duhet kemi ne një doktrinë tani më sot ca mendje të mençura shqiptare? A nuk do të duhet të përpilojnë një doktrinë shqiptare e cila po mirë, më thoni ju, të krijojë një garanci në këto territore shqiptare? Doktrina është më bukur. Si mund ta përpilojnë kur ministri i jashtëm është figurë e lartë e shtetit dhe nuk di të përpilojë një deklaratë? Si mund të përpiloj gjithë këtë doktrinë e cila kërkon dhe mendje? Nuk ja kërkoj për hir të vërtetës kësaj qeverie, them për një think tank më të zgjeruar, që të marrë tet një takim shqiptarësh edhe nga Kosova dhe shqiptarët që jetojnë në Maqedoni, që shqiptarët e mençur, nëse ka në Shqipëri, të mblidhet, të bëhet një kongres, a një mbledhje e madhe dhe të krijohet një doktrinë si ne mbas 100 vjet pavarësie të mos jemi vulnerabël, të mos na destabilizojnë kurdo që të duan, ne të kemi ca mjete mbrojtëse, ca garanci. Kjo është pak e vështirë, kjo do ishte mirë që të kishte një lëvizje intelektualesh, mendimtarësh, njerëz qytetar që të veprojnë në këtë çast. Merrni një iniciativë të tyre. Po në botë, në historinë e njerëzimit, prandaj ka demokraci dhe qeveri që këtë delegohet energjia tek të zgjuarit dhe njerëzit me vlera që ata të veprojnë. Në këtë rast tek ne nuk ndodh kjo. Do ishte mirë që njerëzit më mend të bënin një simpozium, por çdo ndodhte mas simpoziumit. Të kthehem te rasti Kumanovës. A do ndodhte, pse do ndodhte? Mund të ndodhte. Unë nuk e di dhe nuk më intereson kush e ka sajuar këtë gjë. Po që dhe mund të ndodhte dhe mund të ndodhë akoma, shanset janë. Pse? Kur njerëzit janë të shtypur, kur njerëzit janë të dhunuar, kur janë të poshtruar, pra poshtrimi është një thënie
një zotrie që emri nuk kujtohet, që ka përjetuar Auschwitzin, dhe thoshte, gjë më e dhimbshme në Auschwitz, pra në kampet e përqendrimit nga Gjermanët, ishte poshtrimi. As ushqimi ishte poshtrimi. Dhe shqiptarët poshtrohen. Pra dhe në këtë poshtrim të zgjatur në histori, do ketë kokat nxehta dhe njerëz që do shpërthejnë. Do ketë dhe një skenimi që do shfrytëzojnë. Dhe unë mendoj që zgjidhja nuk do vijë as me Zaevin. Shqiptarët do ta kërkojnë zgjidhjen tek vetja. Nuk është zgjidhja tek një opozitë, e cila opozita gjithmonë, edhe revolucioni ka filluar me gjëra madhore, me gjëra hyjnore. Ka mira vjet që ekziston njerëzimi dhe gjithmonë ata që kanë ndarë dashur të vinin në pushtet kanë premtuar mrekullira. Dhe mendoj që shqiptarët Maqedoni, që janë mbi 30%, duhet të kërkojnë tek vetja për fajësimin e tyre. Dhe shqiptarët në Shqipëri dhe shqiptarët në Kosovë duhet të mblidhen njerëzit me mend dhe të shtrojnë paktën simpoziumet tryeza dhe me votën e tyre, me abstenimin e tyre, në moment që qeveritë nuk reagojnë siç duhet, ti ndryshkojnë. Kjo është demokracia. Faleminderit që erdhën në program. Faleminderit që isha me. Kishe një nerv të bukur, numërova ca duhet, dhe krejt normale, në fakt, për të vërtetës, që të përcjellim një lloj energjie, rasti konkret, ti, Tomi, të falenderoj që erdhën në program, dhe që sa herë që flitet për një gjë të tillë, ose për ngjarje të kësaj natyre, ne e ndjejmë veten të pafuqishëm. Si me thënë, unë nuk doja të bëja program për Kumanovën, për para disa ditësh, një djalosh që jeton në Maqedoni, mbaj mend dhe emrin, për parim Iseni, ka shkruar që duhet bërë një program. Programet e kësaj natyre janë programet të komplikuara, sepse ne nuk kemi mundësi mjete që të tregojmë sa më shumë për atë që ka ndodhur atje. Dhe ajo mbetet në kufit e hamëndësimit, për këtë shkak ne bëhemi të dobët. Por, mendimin e Tomi Alizotit që erdhi në studio, unë kuptova që shqiptarët duhet të shojnë zgjidhje tek vetja. Shqiptarët që jetojnë në Maqedoni, shqiptarët që jetojnë në Kosovë, nuk duhet të shesin shumë mend, sepse kanë një shtet shumë të ri, dhe shteti rrëshqet shumë shpejt. Shqiptarët e Shqipërisë, ndoshta duhet kuptojnë që atyre gjithmonë, ju ka ndodhur ngjarje në vendin e tyre të madh 100 vjeçar shteti dhe nuk ka vend për të bërë patronazhin tek shqiptarët që jetojnë në vende të tjera. Ne duhet kemi qeveri, kryeministra e ministra të mençur, të thellë, të kulturuar, të cilët flasin në emër të gjithë shqiptarëve kudo qoftë që janë ata. Ndaj, nëse në këtë program ka shikues që na shohin nga Maqedonia, ne mund të themi vetëm që nuk ka një njeri në Shqipëri që nuk e ka ndjerë thellë atë që ka ndodhur atje. Ne nuk dim si të ndihmojmë, ne ndoshta nuk mund të ndihmojmë. Por ne kuptojmë që zgjidhja është atje. Dhe do duhet të gjendet nga njerëz që e duan shumë territorin e tyre. Pastaj që e duan shumë Shqipërinë, që e duan shumë veten, ose që din ta duan veten. Faleminderit që ishit në program, ne takohemi përsëri së shpejti bashkë, e shohim siklën ton të Maja Angelou, që në qoftë se do ketë një himn tjetër për shqiptarët, e shoh në vargjet e saj. Shihemi së shpejti. Ti mund ma shprishësh historinë, me vargjet e tu të hidhur, të ligë, mund ma shkelësh në mes të pislikut, por sërish si pluhuri, unë do të ngrihem. Të mërzit gjallëria ime. Zymtësia, përse të ka kapluar? Apo se unë esi si kur të kem puse nafte që pompoj në dhomën time të ndënjës? Njësoj si hana dhe si diet, me sigurin e baticës, njësoj si shpresa që gufojnë lartë. Sërish, unë ngrihem. Dojet më shije të thyër, kokullur, me sytë poshtë. Shpatullat që bien si lotët të dopsuara nga britmat e shpirtit tim, ofendohesh nga fudullakuim. A nuk e mërt mërësish keq faktin që unë qesh, si kur të kemi njëra ari, gërmuar mu në kopshtin tim të mbrapëm. Mund të më qëlosh me fjalët e tua, mund të më bështësopash me sytë tu, mund të më vrasësh me urejtjen tënde, por sërish si jeta, unë do të ngrihem. Të mërzit joshja ime.
të befason, mënyra si kërcej, si të kisha diamant, aty ku kofshët më bashkohen. Nga skutat e turpit të historis, unë ngrihem. Nga e kalura e kalbur në dhimbje, unë ngrihem. Unë jam një oqean i zi, i gjerë, i trazuar. Me gufime dhe entje, unë bartem në baticë. Duke lën prapa ne terrori dhe frike, unë ngrihem. Gjatë një agimi mrekullisht të kthjellët, unë ngrihem duke si dhuratat që lanë para arcit. Unë jam ëndra dhe shpresa e sklavit. Unë ngrihem. Unë ngrihem. Unë ngrihem.